Nëse jeni duke kërkuar horoskopin e binjakëve për vitin 2026, ky është një vit që kërkon një ndryshim qasjeje. Jo më pak ide, por ide që bëhen vendime. Viti 2026 ju fton të kaloni nga shpejtësia në saktësi, duke transformuar kuriozitetin tuaj natyror në zgjedhje më efektive. Lexojeni si një udhëzues praktik, çdo seksion ofron një kriter për të orientuar dhe për të kuptuar nëse po shkoni në drejtimin e duhur. Mendja e qartë, jetë më e thjeshtë. Në vitin 2026, binjakët nuk do të humbasin mundësi, ata do të mësojnë t'i lexojnë ato më mirë. Është një vit që premton qartësi, kur të bëni zgjedhje do të ndaloni së ndjeri sikur jeni prapa. Bota mbetet plot me mundësi, por më në fund do të dalloni atë që ju intereson vërtet nga ajo që ju shpërqendron. Çështja nuk është të bësh më shumë, por t'i japësh vazhdimsi asaj që zgjedh. Kur thua po për shumë gjëra, inteligjenca jote fragmentohet. Kur zgjedh me kujdes, ajo bëhet e mprejtë dhe e dallueshme. Një frazë udhëzuese për binjakët tuaj 2026, ju rriteni kur mësoni të mbyllni me elegancë, jo kur hapni pa pushim. Dashuria. Binjakët beqar. Në vitin 2026, dashuria për binjakët lind nga dialogu dhe njohja, jo nga ndjekja. Takimet vijnë përmes shkëmbimeve të gjalla, kurse bashkëpunime, misi që zgjerohen, biseda që rifillojnë me kalimin e kohës. Tundimi është të qëndrosh në pothuajse, lidhje e fortë mendore, fjalë të shkëlqyera, por pak substancë. Rreziku nuk është mungesa e mundësive, por shpërqendrimi emocional. Kriteri që të ndihmon të kuptosh nëse një histori ja vlen është i thjeshtë, pas entuziazmit fillestar, çfarë mbetet? A ka ende një prani, një kujdes, një hap të vërtet përpara? Një shenjë e shëndetshme është kur personi tjetër ruan vazhdimsinë pa kërkuar ndryshim. Në binjakët 2026, nëse gjithçka mbetet thjesht verbale, është më mirë të mos e mbushni boshllukun me fjalë gjithnjë e më të hollësishme. Veprim konkret, jepi vetes kohë për ta njohur dikë gradualisht. Vëzhgo se si përballon një ngjarje të papritur, një ndryshim planesh, një heshtje. Nëse heshtja nuk krijon lojra ose zhdukje, atëherë ka thellësi. Nëse shndërrohet në një rrëmuj të madhe, nuk është stabilitet. Binjakët në çift. Për çiftet e binjakëve, viti 2026 kërkon një transformim në komunikim. Të folurit dhe sqarimi është forca juaj, por rreziku qëndron në dialogun e pafund. Gjithçka analizohet pa u përkthyer në zgjedhje praktike. Pika e kthesës vjen me mikromarrëveshje të qarta. Jo premtime të mëdha, por vendime të verifikueshme. Nëse tema është koha së bashku, duhet të krijoni një ritëm. Nëse është jeta e përditshme, duhet të rishpërndani, jo të bindni. Një metodë për të shmangur keqkuptimet në vitin 2026, mbyllni çdo diskutim të rëndësishëm me një deklaratë konkrete, duke filluar që nesër do ta bëjmë këtë. Edhe një veprim i vetëm është i mjaftueshëm. Pa atë deklaratë, dialogu shpesh mbetet thjesht një lehtësim i çastit. Shëndeti dhe mirëqenia. Në vitin 2026, mirëqenia e binjakëve mund të matet me një pyetje të thjeshtë: sa dritare hapen në mendjen tuaj kur përpiqeni të pushoni? Lodhja juaj shpesh është njohëse. Shumë informacion dhe stimulimi i vazhdueshëm përfundojnë duke lënë një gjurmë edhe në trupin tuaj. Qëllimi për këtë vit është të bëhesh më selektiv në lidhje me atë në të cilën përqendrohesh. Rutinat që funksionojnë për ty janë të lehta dhe fleksibile, por me një pikë të caktuar, një orar gjumi më të mbrojtur ose një kohë të caktuar për dekompresion. Lëvizja ideale është e larmishme dhe dinamike, e aftë t'ju mbaj aktiv pa u mërzitur. Nuk keni nevojë të përsërisni të njëjtën gjë vazhdimisht, duhet të vazhdoni të lëvizni. 2 hapa praktik për binjakët në vitin 2026, fikni stimujt të paktën gjysmë ore para gjumit dhe relaksohuni në letër për disa minuta. Çdo muaj, hiqni një ndërlikim në vend që të shtoni një angazhim. Mirëqenia juaj rritet me zbritje. Karriera dhe puna. Në vitin 2026, puna e binjakëve mund të bëhet më në fund një shenjë dalluese. Ju jeni të aftë për shumë gjëra, por këtë vit do të mësoni t'i përcjellni ato me një fije të qartë. Jo unë mund të bëj gjithçka, por unë jam ai që zgjidh këto lloj problemesh.
Sfida është shpërndarja operacionale. Shumë projekte të hapura zvogëlojnë ndikimin. Në vitin 2026, fiton kur punon në cikle, hap, zhvillon, mbyll. Dhe pastaj kalon të tjetri. Veprim praktik, deri në shtator 2026, zgjidhni një aftësi ose projekt për ta çuar në nivelin tjetër dhe caktoni një takim të rregullt javor të dedikuar vetëm për këtë. Përcaktoni paraprakisht se çfarë do të thotë i përfunduar. Për binjakët, vendosja e kufive të qartë rreth përfundimeve zvogëlon ankthin dhe rrit rezultatet. Në komunikimin profesional, çelësi është sinteza. Mësoni të paraqisni një ide në 3 rreshta: problem, propozim, ndikim. Kjo ju bën menjëherë më autoritar. Fazat e vitit 2026 për binjakët. Dimri, janar, mars. Është një fazë e krasitjes mendore. Zvogëloni zhurmën dhe zgjidhni 3 prioritete të qarta. Kontrolloni çdo javë për të parë nëse ditët tuaja i përmbushin ato. Nëse ndiheni të ngopur, por jo të kënaqur, po bëni shumë gjëra që nuk kanë rëndësi. Dimri ka të bëjë me rifitimin e fokusit. Pranvera, prill, qershor. Pranvera sjell ide dhe lidhje, por kërkon një filtr. Jo çdo gjë interesante është e dobishme. Nëse diçka nuk mund të shndërrohet në veprim brenda 2 javësh, ndoshta është vetëm një shpërqendrim elegant. Ver, korrik, shtator. Vera është një kohë për përshtatje. Bëni një rishikim në mes të vitit, çfarë ju dha energji, çfarë ju shteroi atë, çfarë mbeti pezull për shumë kohë. Mësoni të mbyllni pa faj. Vjesht, tetor, dhjetor. Vjeshta sjell sintezë dhe konsolidim. Ju formalizoni marrëveshjet, rutinat dhe drejtimin e ardhshëm. Është tremujori ideal për t'u përgatitur për vitin e ri mbi një themel të fortë. Tema e binjakëve, zgjedhja është rritje. Tema qendrore e binjakëve 2026 është për zgjedhja inteligjente. Ju zgjidhni projekte, marrëdhënie, biseda dhe stimuj. Në këmbim, merrni vazhdimsi dhe qetësi. Talenti juaj nuk zvogëlohet kur zgjidhni më pak, ai bëhet më i fuqishëm, do t'i bëj hapat e mëtejshëm më të lehtë. Bëje tani. Në vitin 2026, fituesi nuk është ai që vrapon më shpejt, por ai që ndalon së humburi në të mundshmen dhe ndërton me qetësi realitetin. Për të rejat më të fundit nga politika, bota, sporti, showbizi, horoskopi, mjekësi, automjete dokumentare, çështje sociale, na ndiqni duke bërë subscribe. Ne do ju ofrojmë një gamë të gjerë informacionesh. Faleminderit nga stafi i personazh.